Gjykata për krime të rënda dënon me burgim të përjetshëm Fatjon Karmesht nën për vrasjen e Suela Sulës në prill të 2016-s. Krimi u bë me urdhër të bashkëshortit të Suelës, sa të din Sula, I cili gjithashtu është dënuar me burgim të përjetshëm në një vendim të qershorit 2018. 35-vjeçari Fatjon Karmesht, na baba I katër fëmijëve, me 18 prill 2016 ka mbytur me duar Suela Sulën në tualetin e mobilerisë së saj në Bushat të Shkodrës, me urdhër të bashkëshortit sa të din Sula, nënën e tre fëmijëve. Në provat kundër tij është edhe një regjistrim audio I bërë nga telefoni I viktimës. Në këtë material dëgjohet se si Sadedin Sula dhe I dënuari Karmeshna flasin me njëri tjetrin. Nga biseda rezulton se ata kanë një raport të ngushtë dhe Sadedin Sula dëgjohet të thotë se ka dyshime se shoqja e tradhtonte dhe kishte frikë se do ndahej dhe do t'i merrte gjysmën e mobilerisë. Fatjon Karmeshna ka qenë punëtor në mobilerinë e familjes Sula. Dhe sherri I fundit mes dy bashkëshortëve ka qenë pikërisht për të. Suela I ka kërkuar Sadedinit që ta largojë nga puna, por kjo nuk është bërë. Dhe disa ditë më vonë ajo dyshohet se u mbyt nga 35-vjeçari. Kujtojmë se për këtë ngjarje gjykata ka dënuar me burgim të përjetshëm bashkëshortin e viktimës Sadedin Sula, I cili akuzohet për urdhërimin e vrasjes së gruas së tij. Viktima u gjetë pa jetë me 18 prill të vitit 2016 në orën 12:30 në fshatin Melgusht të Shkodrës. Trupi I Suela Sulës u gjetë në tualetin e mobilerisë në të cilën viktima ishte bashkëpronare. Ajo ishte shoqëruar në punë nga bashkëshorti I saj Sadedin Sula, I cili më pas është kthyer në qytetin e Shkodrës si fillim rasti. Ishte konsideruar si vetvrasje, por ekspertët mjekoligjor arritën në konkluzionin se ajo ishte mbytur me duar nga një person.